Të nderuar rinis, i nderuar besir. Faleminderit për angazhimin, s'po gjej ku jetë, si këtu diku ishe, ja bjenge. Faleminderit për angazhimin e deri tanishëm, që bashkë me këto tri e treja, i ke dhënë larmi aktivitetit politik të Aleancës për Shqiptarët, dhe bashkë me shokët dhe shoqet e tua, na ke dhënë zemër ne, dhe na ke dhënë guxim, sepse beson që e kemi pas të nevojshme shumë herë. Faleminderit ty bashkë me aktivistët tjerë që nuk ishi qaraman të qani ekraneve të televizive kur policia e shtetit ju merrte në pyetje informative, sepse ju bënin aktivitetin që kishi marrë për sipër politik në emën të asaj që jo duhet ta sillni, po në emën të asaj që ju vetë jeni.